Më njëherë pas konstituimit të këshillit bashkiak dhe nisje zyrtarisht të punës nga kryetarja e bashkisë Voltan Ademi, kanë nisur që të përfliten se kush mund t'jenë administratorët e 10 njësive vendore që janë bashkuar bashkisë së re të Shkodrës, në 2 prej 3 njësive më të rëndësishme, si që janë Velipoja dhe Rrethinat, duket se gara është më e fort. Në Velipoj, 3 emrat më të mundshëm janë ish kryetari i komunës Nikol Marku, po ashtu, 2 emrat të tjerë janë Isander Vilunit, si dhe ish drejtori rajonali i tatimeve Mark Laloshi. Po ashtu dhe në komunën Rrethina, aktualisht janë 3 emra si më të mundshmit për të qenë administrator. Sadineza, kryetari i PD në Rrethina, është një prej kandidaturave. Krasti një tjetër emër që përflitet është ai Vlash Pietrit, ndërsa nuk mbetet pas edhe Ridvan Guri, ish kandidati i PD për komunën Rrethina në zgjedhjet e parakoshme. Në njësinë vendore të Dajçit, emri më i përfolur që mund të administrojë atë zonë është ai Giovanni Xhadrit. Në 3 komunat e Dugagjinit, po ashtu janë emra të njohur. Në Shal nga me të përfolurit është Det Tonaj, ish kryetari i komunës Shal dhe aktualisht drejtori i rrugëve rurale. Në zonën e Shoshit mund vazhdoi që të jetë Markulla, i cili deri tani ka mbajtur edhe postin e krye komunarit. Në Pult janë shumë emra, por me pranë emërimit si administrator duket se është Dot Kalori. Mëtej në Gurin e Zi nuk përjashtohet mundësia e rikthimit të ish krye komunarit Broz Marku, ndërkohë që përflitet edhe Valentin Marku. Bërdica gjithashtu ka një emër të njohur që mund jetë administrator, si që është ish kandidati për kryetar komune, Besnik Tahiri. Në Posriv administrator mund jetë kryetari i PD-a tje Altin Shavaj, dërsa në anin e malit ish kryekomunari Arben Ceni. As një prej emrave të lartë përmendur nuk është ende zyrtar dhe emrimet e tyre pritet të bëhen deri me 10 shtator nga krye bashkiakja Voltan Ademi, e cila pas propozimeve do shohë dhe kriteret për të marrë më pas vendimet përkatëse.